Gjatë ditës së sotme janë mbajtur zgjedhjet e brendshme 2016 të lëvizjes Vetvendosje Dega në Gjilan për zgjedhjen e kryetarit dhe strukturave tjera të këtij subjekti. Besa Baftiu, Nevzat Isufi dhe Shemsi Sylla kanë qenë emrat e 3 kandidatëve për të cilët anëtarët e lëvizjes Vetvendosje në qytetin e Gjilanit dhe pika tjera nëpër lokalitetet të ndryshme gjatë tërë ditës së sotme kanë votuar. Ekipi ynë ka vizituar qendrën kryesore të selisë Vetvendosje në Gjilan, ku ka mësuar për rrjedhën e procesit në përgjithësi, për të cilin është thënë se ka kaluar shumë mirë, ndërsa deri në mesditë këtij procesi janë përgjigjur një numër konstant qytetarësh. Siç është thënë nga antari i komisionit ad hoc të qendrës Luana Aliu, gjatë periudhës së pasdites dhe orëve të mbrëmjes është pritur një fluks më i madh votuesish për të përmbyllur këtë proces votimi. Sot qendra jonë në Gjilan edhe zyrtarisht domthonë e ka hapur në vendvotimin këtu në Gjilan dhe këtu në qendrën këtu në Zyre kemi të hapura janë të hapura 6 vendvotime. Pikat e qytetit janë të gjitha janë të grumbulluara këtu në gjitha në qendër dhe kemi në 7 fshatra kemi hapur atje vendvotimet ku kanë mundësi atje të votojnë anëtarët e lëvizjes dhe votimi ka filluar prej orës 11 dhe do të vazhdojë deri në orën 8 në mbrëmje. Brenda kësaj kohe, brenda kësaj periudhe, të gjithë ata që janë të informuar dhe dojnë të vinë të votojnë për njërin prej kandidatëve të cilët janë në listë, mund të vinë dhe ta shfrytëzojnë mundësitë të cilën e kanë. Tash deri në këtë kohë ku jemi këtu bashkë me juve, është interesim i mirë, po besoj që me kalimin e kohës do të shtohet numri dhe do të rritë numri të interesuarve për votim. Aliu më pas ka bërë të ditura dhe procedurat e mëteme të procesit të zgjedhjeve të brendshme, duke saktuar se pas përfundimit të votimit do të kalojë një periudhë kohore derisa të bëhen publike rezultatet e përgjithshme të zgjedhjeve, kur edhe do të mësohet emri i drejtuesit të ri të lëvizjes Vetvendosje në Gjilan. Pas përfundimit të votimit, anëtarët është një periudhë ku anëtarët e kanë të drejtën, do të më prit, është një kohë ku do të më pritën, do të dalin rezultatet, po jo zyrtarët, jo në opinion të jashtëm, po të brendshëm. Dhe është një kohë ku anëtarët kandidatët, të cilat është koha e ankesave, nëse ata mendojnë që kanë ndodhur diku në një rregullsi diçka kanë drejtën të ankesës, edhe nëse është edhe nevoja, mund të zgjidhet në ato vendvotime. Është një kohë ku ju duhet atyre jo dymator e kemi përcaktuar të jetë kjo koha e ankesave. Antari i komisionit të zgjedhor Luana Aliu ka bërë të ditur se ora 20 shënon fundin e procesit të votimit nga ana e anëtarëve të këtij subjekti sipas rregullave të parapara, duke konstatuar se saktësisht në ora 20 mbyllet zyrtarisht tërë procesi i votimit.